Vlora ishte një nga qarqet më të prekura nga zjarret këtë vit. Rreth 4800 hektar u dogjën ndërsa autoritetet hasën vështirësi të shumta në neutralizimin e flagëve. Një nga shkaqet, sipas prefektit Flamur Mamaj, ishte mungesa e pajisjeve për zjarr fiksit. Mungon hartimi dhe miratimi i dokumentit të vlerësimit të riskut nga fatkeqësit për çdo bashki. Nuk bëhet informimi publiku dhe komunitetit të rrezikuar nga zjarri. Nuk është bërë nga asnjë bashki trajnimi në fushën e mbrojtjes civile i strukturave vullnetare të punojësve dhe banorëve. Mungon sistemi monitorimi dhe paralajmërimi të hershëm. Pamundësia në përballimin e situatës u pranua edhe nga kreu i emergjencave civile Haki Çako, i cili fajsoi bashkitë për keq menaxhim të situatës së zjarreve. Jemi në intensitet të vazhduar edhe për të shtuar kapacitetet dhe për të rinovuar me bashkitë nivelin e punojësve, cilët për hir të vërtetës shumë për dëshiruar edhe për shkak të moshave apo dhe të pamundësisë fizike të tyre në rastet konkrete. Deklarata u bën gjatë një takimi në prefekturën e Vlorës ku u analizua situata e zjarreve, një emergjencë që shkaktoi pasoja të mëdha në të gjithë vendin, ndërsa pati edhe 2 viktima në Gjirokastër.